nis, më thash këto para hapat e parë, do më thonë që Zoti Kurti e ka pranuar në parim. Tash, pse nuk ka fillu zbatimi ato që beprezim draftin me shku në gjykatë kushtetuese? E pse Çolak, para Zoti Kurti? Do të më dalë para elektoratit. Ky e ka bën një kompromis të madh, unë mendoj që edhe këto amerikanët kanë një, ta themi... Cilin kompromis e ka bë? Më manastir. Ka një mirë. Çfarë kompromise apo punë krye ka qenë? Po nuk ta kanë zbatuar kushtem se soça që thiesh, çu shpunë. Po vërtet është. Vetë pesë zbata, jo. Kan pas mirë kuptim, kan thonë, nishin ta kry, po dyshim duhet ko, pse? Se kemi shku zgjidhje, pse pia bzar? Tani pse po nervozosh? Se presion jo vë. Se nervozosh, po do të ta shpjegoj. Çi kjo është pjesa parë. Do të thonë është me krye. Po me kollakosh. Edhe tjetra, ku s'po fajtona me Zotin Matoshe dhe Zotin Fidan Roma. Atë s'kem drejtë nga si shtatë me thonë, okej, që ke marveshje është për dy palët e njëjtë. Pse na mi zbatu kret, jo, zbat, ku ta s'pi zbatoj. Jo, ti ko kanë tjamë. Na si shtetë, që tu odi si shtetë si institucione. Na do të më shdu, jo, sa që i dhe gjo kjo. Ati Amerikan një ti. Po ku qita në ato? Ati Amerikan, sa këtë një gjo kjo. Qo da, e ti më në analizë. Sërbija, pa jo. Ne marveshje e Bruxellit për kasisht. Jo, jo, so qa këtu. E thama, për kasisht. Ne marveshje e Bruxellit për kasisht e uhejt. Zoti Çolaku dhe Zoti Gashi. Vesh dy detyrime i ka Serbia. Të gjithat e tjera që në detyrime të Kosovës, që to është flanë lehurë, ose djallë. Ma tash, 39 marveshje, nuk zbatohen. Po ka dalë bëse... Shemë ma të shë një gjë, votimi sot kundër, votimi sot kundër. A i bjenë që është një shkelje marveshjes? Më një. A të rëpë se të shkoj Kosova të apëja? Jo, jo, a dim se. Pse ka shku Kosova në Rambuje, pse ka shku në proces gjithë, pse ka shku në GND. Po tjetër e thonë, jo vesh nuk një ditë asë një herë ju eksponentet e pushtetit. Shishe eksponentet e pushtetit, pas se kësë. Se është eksponent i opozitës. Eksponent është ministri deputetit. Jo, eksponent jo në ata që jem pushtetit. Janë në ata, janë në ata që vlasin, që vlasin, po. Lerimi është edhe kritik dhe pushtetit. Her, her. Ja, është është kështë. Si do mos kove të fundit... Koordino, ajde, qka mi vjetë më konta shumë? Eksponent e kritik. O, gash, ti po përparon. Përndiri. Shka mi bo dikush që desi militant. Ske shka mi bo atina. Ska shka mi bo, në rejku gjithë. Okej, le ta përbyllë pas taj pyti a Roma, urra. Një fjalishës nuk e mbaruva. Zotni të ndëru, në ma onë, vesh në dy qështje, në ma onë qito mos pengimi i Kosovës, ne organizatën ndërkomtare gjë që Serbia pebon, po me gjithat, këtu janë ndiso mekanizma që Serbia është jo relevante. Se ka pak njerëz, i ka 4 njerëz, 4 deputeti ka aty, në qëllë të Evropës. Për fashtus, ku në qëllë zani. 4, 4 i ka. Që e marveshja, 39 marveshje që i ka mrena, a vlena për Serbinë o burë? A moj më të përgjithë për Zotin Çolaku. Unë fola direkt se këtu 439 marveshjet janë talpin kultit, që kultë se di cilat janë. Jo, jo, a i përfshin këtë marveshje. Mëse citoni kërë ministri që ka përnë... A jo marveshjet e këtë kaluarën që në arritë, se si ka përnë kultë e adhë 39. Ka dali, nuk, shiko, unë fola ekskluzivisht Çolak për marveshjen e Bruxellit për kasishtuhurit. Dy janë, qështja e mos pengimit dhe qështja e të bagjetur. Veç që të dy obligime i ka marrë Serbia. Gjithat të tjera, pika tjera janë obligimet Kosovës, fatë keqësisht, na jemi derin fyt me detyrime. A din që kemë probleme më marveshen për diploma, një ujën e diplomave, a din? Po? A din? Po dhe qka? Po dhe qka janë 4-39 marveshjeve që përfshin marveshja Bruxellit orit. Dhe më thonë është një prej 39, që si ka zbatu Serbia. Pa i drejtë më dhe hanë që e ke mojtë amë, e ke mojtë menë që e ka përsërit kryeministi që a shpeshtë, unë e nuk e ditë të në arë që latë jonë. Ju për marveshja është? Ka marveshja për të dyve që, o vërtet është, ka thë që loko, ka marveshja për të dyve që së qenë zbatu është. Pyetja se kalim temën tjetër. Po, është ke ma ekstrem, a e dini që e ka ndodhë Serbisë kur si ka plëcu detyre në raport me ndërkombëtarë?